Këtë të diel besimtarët ortodoks kanë lutur të dielën e dytë të Mateut, ku janë referuar thirrjes së Perëndisë. Perëndia që dërgon shpirtin e shenjë njëkohësisht dërgon dhe thirrjen për shpëtim të qenisë njerëzore, si dhe të bëhen dëshmitar të tij në të gjithë botën. Të bësh dëshmitar i Krishtit nuk është thjesht një përgjegjësi, por edhe një vlerësim në të njëjtën kohë. Është një përgjegjësi pasi njeriu duhet të vlerësojë hirin që Perëndia i jep, të kuptojë vlerën dhe fuqinë e hirit, të përjetojë bashkimin me qenin e tij dhe njëkohësisht ta përcjellë tek të tjerët. Kjo përcjellje e hirit tek të tjerët është mënyra e njerëzit për të treguar se e gjithë qenia njerëzore ka nevojë për hirin e Perëndis, por në të njëjtën kohë është nevoja për përhapjen e fjalës së Perëndis. Nga kjo përhapje e fjalës së Perëndis e mesazhit të shpëtimit, shumë njerëz ndryshuan jetën e tyre, ja kushtuan jetën Perëndis dhe u shenjtëruan. Një shenjtor të tillë përkujtojmë sot në kishën ortodokse dhe që është nga vendi ynë. Ai është Shëni Foni nga Lukova e Sarandës. Ai jetoi rreth shekujt të 14 pas Krishtit. Besimin e mësoi nga prindërit e tij, por ai që nxiti për një përkushtim edhe më të madh ndaj Perëndis është xhaxhai i tij. Kështu ndodh me besimin, persona apo ngjarje të ndryshme bëhen shkak për gjetjen dhe forcimin e besimit. Ai e filloi jetën shpirtërore në manastirët e krajinës së tij dhe pas një kërkimi për një jetë shpirtërore më të plot, shkoi në malin e shenjtë në Greqi. Atje u thellua në besim, por mbi të gjitha zbuloi se Perëndia u jep njerëzve fuqi dhe dhurata të mëdha. Parashikimi, perceptimi dhe analizimi i ngjarjeve që ndodhin ishte një nga dhuratat e tij. Ai jetoi deri në moshën 89 vjeçare dhe vdiq i mbushur me hir, shprezë dashuri Perëndie. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolik kanë vazhduar të kremtojnë edhe sot ditën e Shëndojit. Ky shenjt i madh i Kishës Katolike lindi si Fernando Bulao në Lisbon të Portugalisë më 15 gusht të vitit 1195. Ndërkohë ai ndroi jetë më 13 qershor të vitit 1231 afër Padovës në Itali. Pikërisht për këtë arsye, ai njihet më së shumti si Shën Antoni i Padovës, ndërsa në mesin e besimtarëve katolik shqiptar njihet Shëndoi. Ai udhëtoi shumë, ndonse pjesën më të madhe të aktivitetit të tij predikues e kreu në Portugali dhe Itali. Ai është profesor i teologjisë dhe predikues, luftoi herezinë me shumë sukses. Shën Antoni vdiq i ri në moshën 36 vjeçare. Besimtarët katolikë mbajtën larg figurën e Shëndoit për faktin se kreu shumë mrekulli, pikërisht për numrin e shumë të mrekullive që i njihen atij. Ai u kanonizua një vit pas vdekjes nga Papa Gregori i 9. Në vitin 1946, Papa Pio i 12 e ka renditur Shëndoin mes doktorëve të Kishës Katolike dhe i ka dhënë atij titullin doktor evangjelik.